Krahët e lumturis janë martesa e sukseshme dhe shokt besnik. Krahët e lumturis, martesa e sukseshme dhe shokët besnik. Kurse zemra e lumturis është që është pajtim me qatë që të ka bo Allahu subhanahu wa taala, kader caktim, kader. Koka e lumturis është puna produktive e përhershme. Kurse mushkrit e lumturis është suksesi. Kurse dora e lumturis është e dhënia, kulmi i lumturis është të takosh Allahun, Allahu të jetë i kënaqur me ne. Këtë duhet të arrijmë ne. Lusmi Allah subhanahu wa taala që Allah të na mundson. Që kur të takojmë Allahun, Allahu të jetë i kënaqur me ne. Lus Allah subhanahu wa taala që Allah të na falë mëkatet. Lus Allah subhanahu wa taala që Allah të na mbush zemrat tona me lumturi, e rahati, e qetësi. Lus Allah subhanahu wa taala që Allah të na largon nga çdo dukuri negative. Allahu ju shpërbleft, Allahu na falë mëkatet dhe na bashkon gjithë në xhennetul firdaus.